Përshëndetje të nderuar teleshikues të ABC News, do të jemi së bashku në këtë edicion të orës 18, unë jam Elisa Gjerani. Ndërkohë media prestigjioze New York Times hedh poshtë akuzat duke deklaruar se McGonigal nuk i ka fshehur takimet me kryeministrin Rama. Gjithashtu kjo media bën të ditur se Departamenti i Drejtësisë në SBA njoftuan nga vet Nik Muzin për lobimin në PD. Akuzat ndaj Charles McGonigal, një ish shefit kundër zbulimit në Byron Federale të Hetimeve, ku ka hedhur dyshime se ka përdorur pozicionin e tij në favor të qeverisë shqiptare, janë hedhur poshtë nga media prestigjioze New York Times. Situatat e përshkruara në dy akt akuzat të zbuluara javën e kaluar nga prokurorët federal, sipas New York Times, e tregojnë McGonigal si një sipërmarrës agresiv në krijim të biznesit nëpërmjet kontakteve dhe pushtetit që i ofronte pozicioni i tij. Referuar prokurorisë federale, McGonigal kishte zhvilluar një komunikim me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe ndërmori hapa në dobi të politikanit. Megjithatë, gatishmëria e McGonigal për të takuar me kreun e qeverisë shqiptare, një vend që ka një prani diplomatike amerikane, vërteton se ai nuk po mbante të fshehur takimin. Ish zyrtari i lartë i FBI-s po ashtu përdori adresën e tij të emailit dhe celularin e FBI-s për çështjet lidhura me Shqipërinë. Në këtë mënyrë New York Times hedh poshtë akuzat se në këtë skandal është e përfshirë qeveria. Pretendimet se ai ka pranuar një shumë prej 225.000 dollarësh nga një ish punonjës i inteligjencës shqiptare, paraqiten po ashtu aq të dyshimta. Kjo pasi të ardhurat e ish zyrtarëve pas daljes në pension janë të konsiderueshme, duke marrë parasysh pensionet e majme. Fakti që krimet e dyshuara ndodhën pak përpara daljes në pension të tij, sugjeron se zoti McGonigal mund të ketë filluar ose rritur aktivitetet e palishme pas kryerjes së testeve të fundit të poligrafit, të cilat supozohet se do të administrohen çdo 5 vjet. Zoti Triplet tha se tradhtia e agjencisë nga dikush në pozitën e zotit McGonigal për 225.000 dollar, nëse vërtetohet, do të ishte befasuese, duke pasur parasysh se ish zyrtarët mund fitojnë shuma të konsiderueshme si konsulent pas daljes në pension, përveç pensioneve të majme. Në gusht 2017, sipas prokurorëve, McGonigal u takua me agronezëm. 59-vjeçari ka lindur në Shqipëri dhe është punësuar nga një agjenci inteligjence atje disa dekada më parë. Më vonë ai u transferua në Shtetet e Bashkuara, u vendos në veri të New Jersey dhe u bë shtetas amerikan. Neza raportohet se i dha zotit McGonigal 225.000 dollar në para në 3 këste. McGonigal i pati premtuar se do t'i kthente parat. Në akt akuzën e New Yorkut, Neza përmendet si miku i McGonigal. Prokurorët nuk e kanë akuzuar McGonigal se kanë ndërmarrë ndonjë vendim në këmbim të parave. Tashmë të papërfillur nga Rama, Berisha e Bardhi ishin mes deputetëve demokratë që firmosën një kërkesë për hetim parlamentar mbi lidhjet e kryeministrit me ish zyrtarin e FBI-s McGonigal. Por vetë Berisha e bëri të qartë se me Bashën dhe Ali Beajin nuk do të ketë më raporte të mira. Në të tilla situata, Alati Del Meta, edhe pse së bashku nuk bëhen shumicë. Të papërfillur nga kryeministri, demokratët u bën bashk. Gazmend Bardhi e Sali Berisha firmosën në të njëjtën dokument, bashkë me 35 deputetë tjerë, duke kërkuar hetim parlamentar për lidhjet e Ramës me McGonigal. Natyrisht, në një pjatë me Berishën nuk ul të hante as Enkelejt Ali Beaj e as Lurzim Basha. Ky fundi duke përdorur heshtjen dhe zhdukjen si armën e tij të preferuar në momente delikate. Vet Berisha e bëri të qartë se ndërsa me Bardhin po ngrohej, ftohje e ti me Bashën dhe Ali Beajin po shkon drejt përjetësisë. Jemi të hapur të bisedojmë, të bashkëpunojmë me të gjithë demokratët, kam theksuar këtu. Një dyshe është në kontroll të plot total të Edi Ramës dhe kjo është dyshja Ali Basha. Por trimi mirë me shok shumë dhe Berisha si gjithmonë në betejat e mëdha e të forta i ka qëndruar Ilir Meta, pa çka se shumicat i kanë të humbur. Edhe nëse kuklat Edi Ramës dhe unë i ftoj gjithë të mos bëjnë më rolin e kuklat si deri tani, do të vazhdojnë të insistojnë, do të jenë qytetarët shqiptar sepse është parlamenti i tyre, që do të shkojnë atje, do të ngrenë komisionin hetimor parlamentar për Edi Ramën. Një gjë është e sigur që data 11 shkurt i ka dhënë opozitës së paqartë një ide, por të përçarë thellësisht, një motiv për të ridal në mejdan dhe disa ditë vëmendje mediatike. Grupi Ali Beaj kërkon zyrtarisht për shpejtimin e shqyrtimit të gjyqit për vulën nga gjykata e apelit. Në kërkesën drejtuar apelit, përfaqësuesi ligjor Indrit Sefa tha se zvarritja po cënon organizimin e partisë.
Zvaritja pa fund e gjyqit përcaktues për vullën e Partisë Demokratike ka bërë që grupi zyrtar i PD-s, ai Engeled Alibeaj, t'i drejtohet me një kërkesë apelit të Tiranës. Ky grupim kërkon prej gjykatës që të marrë në shqyrtim sa më shpejt çështjen e tyre. Kërkesa i është drejtuar gjyqtares relatore të çështjes, Elona Mihali, nga përfaqësuesi ligjor, Indrit Sefa. Duke qenë të informuar mbi volumin e lartë të punës në gjykatën e apelit Tiranë, ju drejtohemi me anë të kësaj kërkese për të përshpejtuar caktimin e seancës gjyqësore të shqyrtimit të ankimimit paraqitur prej nesh, pa marrë për bazë radhën e çështjeve të tjera të regjistruar akoma më parë. Edhe më parë, ky grupim është shprehur se pret që shqyrtimin dhe vendimin gjykata e apelit ta marrë para zgjedhjeve lokale të 14 majit. Vendimi gjyqësor i kundërshtuar prej nesh me ankimim që pritet të shqyrtohet prej jush ka cënuar në mënyrë të rëndë të drejtën kushtetuese të organizimit të partisë sonë politike. Çështja e vullës, siç ju është referuar, është ankimimi që i bëri grupi zyrtar i PD-s, vendimi të gjyqtarit Agron Zhukri të gjykatës së Tiranës, që regjistroi rithemelimin e Berishës si drejtuesi PD-s. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Arestuan në një mjek dhe tekniku i mazhërisën në Qësutë. Nazmi Metaliu dhe Astrit Mansaku akuzohen se u mernin deri në 15.000 lekë të reja pacientëve për të mundësuar jashtë radhe kontrol me skaner. Mjeku Nazmi Metaliu dhe tekniku i mazhërisë Astrit Mansaku, që punonin në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, janë vënë në prangat e policisë pasi u mernin para pacientëve për të kryer skanerin. Ata akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Sipas hetimeve, gjithçka nisi kur një pacient i u shty data për kryerjen e skanerit, ndërsa vendin e tij e fitoi një tjetër person që nuk figuronte në listën e pritjes. Ka qenë pacienti që kallëzoi rastin në polici dhe më pas nëpërmjet një agjenti të infiltruar, që u ofroi mjekëve shuma monetare, u bë dhe arrestimi i tyre. Sipas procedurës, skanerat bëhen vetëm në raste urgjence dhe me rekomandim të mjekut, duke pasur një planifikim të mëparshëm. Rasti i parë i korrupsionit është regjistruar më 27 janar, ku në këmbim të 60.000 lekëve, Metalia dhe Mansaku, duke shmangur radhën dhe procedurat, kanë favorizuar një qytetar që të kryente skanerin. Ndërsa një ditë më parë, me të njëjtën shumë parash, mjekët favorizuan një tjetër pacient, por më pas përfunduan në prangat e policisë. Gjatë kontrollit të 51-vjeçarit Mansaku, i u gjetën 50.000 lekë, që dyshohet se janë përfituar në mënyrë korruptive. Familia Gjinaj në fshatin Dajç të Lezhës thotë se është terrorizuar gjatë natës nga persona të veshur si policë. Ngjarja është e paqartë, ndërsa agresorët u larguan nga banesa pa marrë asgjë. Një familje në Dajç të Lezhës rrëfen se ka përjetuar momente paniku në orët e para të mëngjesit të kësaj të premteje. Ardan Gjinaj thotë se disa persona u prezantuan si efektiv të policisë dhe hynë me forcë në banesë, duke terrorizuar zonjën e shtëpisë dhe dy fëmijët e mitur. Kryefamiliari Ardan Gjinaj ndodhej në malin e Zi dhe është kthyer pasi u njoftua nga bashkëshortja. Ai thotë nuk ka probleme me asnjë. Sot në orën 5 pa një çerek, policia thojnë, na se dim halo eksakt, kanë orë të shtëpia me kontroll. Pa asnjë lloj informacioni. As policzonet, as kërplak Do kanë orë me Moska, kanë tentu me thë drejtaren, kanë prish rjetin sikur e pat atje të porta, kanë tentu me hap derën, nusja u ka hap derën, ma më fund si kanë thënë policia se kanë deshtë me thë edhe drejtaren, edhe nusjen e kanë mështet për derë këto, kanë hy kontrol në shpi. Kur policia shtetit, më thënë fëmija, o, mam të drejtare, ula, prit marë shtetit, policia shtetit, tentujten me hap derën, e hapa derën, mështetin për derë, Policia një të nëllë, dy hitën poshtë, ju ishte një hep, ashtojt, asë stajtë në shpikim se përqas, si sa në tërmatosur, mërë maska. Ngjarja është e paqartë, si shbëhet me dije personat e maskuar nuk kanë garbitur asgjë, vetëm kanë kontroluar dhe më pas janë larguar. Shëmbet mbigalimi i këmësorve pran urës së Baçallëkut në Shkodër, fatmirësisht nuk ka të lënduar. Mësohet se një vinç i lartë ka goditur mbigalimin në mesditë kur fluksi i mjeteve është i lartë, por rreth një orë u bllokua trafiku. Mbigalimi në hyrje të qytetit të Shkodrës është shembur.
Gjarja ndodhi rreth orës 12 në vendin e quajtur Uraj Bahçallëkut. Në momentin e rrëzimit, nuk ka patur këmbësor mbi të, apo makina që kalonin nën të. Shkak dyshohet të jetë bërë goditja nga një kamion, i cili po transportonte një eskavator. Kjo situat ka krijuar vështirësi në qarkullimin e automjeteve në aksin që lidh Shkodrën me Lezhën. Në mesditë policia shoqëroi në komisariat drejtuesin e kamionit. Mbikalimi është vendosur në vitin 2006 me kërkesë të banorëve të kësaj zone, por që nuk është përdorur asnjëherë prej tyre. Dy vite më parë është bërë një ndërhyrje. Goditja ka qenë fort. Autoritetet punuan për heqjen e strukturës metalike dhe bën të mundur hapjen e rrugës për makinat. Policia ka goditur një call center që mashtronte të huajt në mënyrë që të investonin në bursa fiktive. 5 persona kanë rënë në pranga, ndërsa 5 të tjerë u shpallën në kërkim. Të arrestuar janë Sajmir Lita, Gerti Qinami, Bajram Hoxha, Aldo Margjoni dhe Francesco Qeqere. Ata janë pronar dhe operator të call centerit. Nga veprimet hetimore ka rezultuar se ata telefononin shtetas të huaj, u prezentoheshin si agent shitjesh dhe përmes mashtrimit i bindnin që të investonin në bursën fiktive Forex. Një 23 kamera u çmontuan sot në tre qytete, ndërsa u proceduan 13 persona. Operacioni fjet ka nisur që në 16 janar dhe do të vjojnë në të gjithë vendin. Kryesisht kamerat i përkasin grupeve kriminale. Policia ka vijuar me procesin e çmontimit të kamerave në qarqe të ndryshme të vendit. Në Durrës, Korçë, Vlorë, janë hequr në total 23 kamera. Në hetim janë vënë 13 persona si të dyshuar për vendosjen e këtyre pajisjeve për qëllime kriminale. Kamerat ishin vendosur në rrugë dhe lagje të ndryshme. Aksioni për heqjen e kamerave nisi disa ditë më parë në Shkodër e më pas ushtri në disa qytete. Që prej fillimit të operacionit fjet, policia ka sekuestruar 531 kamera sigurie të vendosura pa leje. Nën hetim, në 9 qarqe, ku operacioni është shtrirë, janë vënë 83 persona, një pjesë e madhe të cilëve me precedent të theksuar kriminal. Emra si Plaurent Dervishaj, Avdylajt e Shijakuta, apo Sajmir Taulau në Lushnje. Si pas grupit hetimor, kamerat janë vendosur nga eksponent të krimit me qëllim sigurimin e informacioneve, spionimin e grupeve rivale, por edhe për të monitoruar lëvizjet e efektivëve të policisë. Qeveria premton mbështetje financiare për mjekët dhe infermierët. Ata do të përfitojnë rritje page prej 7% këtë vit. Gjithashtu është parashikuar të rikonstruktohen 60 qendra shëndetësore. Rreth 19.000 punonjës të shëndetësisë do të përfitojnë rritje page me 7% këtë vit. Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu e bëri të ditur nga Urikumi, ku ishte për të inspektuar rikonstruksionin e qendrës shëndetësore. Vijojmë rritjen e pagave, duke rritur 7% pagat për personelin mjekësor në gjithë vendin dhe do të jenë rreth 19.000 punonjës shëndetësie që do të përfitojnë direkt nga rritja e pagave për këtë vit dhe do të vijojmë me fuqizimin në strukturave tona, qoftë në kujdesin personor edhe në atë spitalor. Këtë vit është parashikuar të rikonstruktohen 60 qendra të tjera shëndetësore. Drejt përfundimit qendra shëndetësore në Orikum, një qendër që gjatë vitit i ofron shërbime jo vetëm banorëve të Orikumit, por gjithashtu edhe të Radhimës, Tregjasit, Dukatit, për vitin 2023, ku 60 qendra shëndetësore dhe ambulanca në të gjithë vendin do të rehabilitohen me kushtet më të mira për të ofruar jo vetëm shërbim dinjitos qytetarëve, por gjithashtu kushte shumë më të mira pune për mjekët, infermierët, tashmë edhe psikologët tanë. Deri tani janë rehabilituar 340 qendra shëndetësore nga Veriu në jug. Ana mban peshën kryesore të totalit të kredive si për bizneset ashtu edhe për konsumatorët. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, në 3 muajt e fundit të vitit të kaluar pas kryeqytetit renditet Durrësi, Vlora dhe Fieri. Lezhë rezulton qarku që ka nivelin më të ulët të kreditimit. Bizneset dhe qytetarët në kryeqytet janë kreditorët më të mëdhenj në vend. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, në total për Tiranën
Bankat e nivelit të dytë kanë aprovuar 528.2 miliard lek, ndërkohë vetëm për individët në kryeqytet janë akorduar 162.2 miliard lek, ku pjesa më e madhe e huave janë miratuar për blerje shtëpish. Ky zë ka pësuar një rritje të ndjeshme kohët e fundit, edhe si rezultati kushteve më të favorshme nga bankat. Edhe si pas aktivitetit ekonomik, kryeqyteti mban peshën kryesore. Niveli i lartë i kreditimit për Tiranën shpjegohet edhe me faktin se numri më i madh i bizneseve, por edhe i qytetarve, është i përqendruar në kryeqytet. Më pas renditet Durrësi, i ndjekur nga Vlora dhe Fieri, qarku me nivelin më të ulët të kreditimit, si për individët edhe për bizneset, rezulton se është Lezhë e ndjekur nga Korça. Në total, niveli i kredis gjatë vitit 2022 ka pësuar një rritje me rreth 7%, duke kapur vlerën 713.3 miliard lek në 10 orë. Nga të dhënat vërehet se në nivelin total të huave që janë miratuar nga bankat, rritja më e lartë është regjistruar në segmentin e individëve, ku kredia është rritur me mbi 11% me bazë vjetore. Pavarësisht krizës së çmimeve gjatë 2022-shit, depozitat e individëve dhe të bizneseve janë rritur me 5%. Ky rezulton nivel më i ngadalt se një vit më parë. Në vlerë, depozitat u rritur me 61 miliard lek në 2022-shin, nga 103 miliard lek që u shtuan në 2021-shin. Informohu në kohë reale, kudo që ndodhesh në celularin tënd. Shkarko tani nga App Store apo Play Store aplikacionin më të shpejt e praktik, ABC News Pikal. Shkarkoje falas, lajmi më i shpejt në celularin tënd. Bora dhe ngrica kanë vështirësuar qarkullimin e mjeteve në disa akse rrugore, kryesisht në Veri dhe Juklindje. Sipas autoritetit rrugor shqiptar, rreshtet e borit me intensitet ka pasur në Korçë, Kukës dhe Puk, ku është punuar me mjete borpastruese dhe qarkullimi po kryhet pa problem. Nga nesër, temperaturat pritet të ulen në zero në të gjithë vendin. Moti i ftohtë me temperatura që shkojnë disa gradë nën zero, prezenca e borës dhe ngricave kanë vështirësuar qarkullimin e mjeteve në disa akse rrugore, kryesisht në zonat malore. Autoriteti rrugor shqiptar bën me dije se gjatë natës ka pasur rreshtje dëbore me intensitet në qarkun e Korçës, në Kukës Ura e Zapotit dhe në Puk Fusharrës Kukës, ku është punuar me mjete borpastruese dhe qarkullimi aktualisht kryhet pa probleme. Rënja e temperaturave ka shkaktuar prezenca akulli dhe ngrice edhe në rrugën nacionale Bulqiz Peshkopi, duke e shkaktuar probleme në qarkullimin e mjeteve. Drejtuesit shprehen se duhet kujdes. Po është shumë e vështirë. Ka ngrica edhe duhet heci shumë me nga dalë. Tani me shumë vështësi dilet. Edhe me kohë edhe shumë vështirë, jo me makinë. Po them me Italijas, ishte paprit me rrugë kështu. Akull në rrugë ka pasur edhe në bajpasin e Murrizit për shkak të pranisë ujit dhe uljes ndjeshme të temperaturave. Autoriteti rrugor shqiptar bën me dije se kontraktorët me mjete e punëtor kanë qënë në teren gjatë gjithë natës për të mbajtur qarkullimin në normalitet, ndërsa i bën apel drejtuesve të mjeteve që të bëjnë kujdes gjatë qarkullimit, të paisen me goma dimërore dhe zinxhir kur udhëtojnë për në zonat malore, të ulin shpejtësin, të respektojnë sinjalistikën si dhe udhëzimet e policisë rrugore. Përmes një konkursi ndërkombëtar, u zgjodh kompania që do të ndërtojë në Elbasan një auto-motopark që veç të tjerash do të përdoret edhe për garat e Formula 1. Kjo nuk do të jetë thjesht një pistë, por një atraksion turistik dhe një mundësi e mirë për punësi. Nuk isha përgatitur për këtë skenën me kaq. Kam bërë tifo nga kolltuku i kuzhinës duke parë gjithmonë në Formula 1. Plani i qeverisë është që në të ardhmen të pasionuarit pas sportit dhe automjeteve të mos i shohin ndeshjet të tilla vetëm nga divani i shtëpisë. Këtë mund ta bëjnë nga krasta e Elbasanit, ku do të ndërtohet një automotopark që përmbush standarde ndërkombëtare. Disa nga ata skeptikët e zakonshëm kur shikojnë këtë event sot, do thonë që çfarë hallesh kemi ne, shiko çfarë bëjnë këta.
Ndërkohë që hallet nuk do të mbarojnë kurrë, sepse nuk mbarojnë hallet as në Gjermani, as në Amerikë, as në një vend tjetër, dhe sidomos në një vend si Shqipëria apo në një rajon si Ballkani Perëndimor, do të kemi shumë punë përpara për të bërë. Kjo nuk është një pistë. Ky është një element i rëndësishëm, i cili do të incentivojë turizmin në Republikën e Shqipërisë, për të sjellë këtu njerëz nga e gjithë bota. Për ndërtimin e këtij kompleksi, të parin e këtij lloji në vendin ton, u organizua një konkurs ndërkombëtar. Juria, një zëri arriti në përfundimin se propozimi më i mirë u paraqit nga Tesën Draining International Design. I pranishëm ishte edhe kryeministri. Për të hapur Shqipërisë një tjetër derë, prej ku një tjetër kategori vizitorësh do të mund të hynë për të fuqizuar më tutje ekonominë tonë, për të fuqizuar më tutje imazhin tonë. I hap rrugë edhe një tjetër fronti të punësimit cilësor të trimve. Jo thjesht vende pune, por vende pune të mirë paguara. Pista do t'jetë gjatë rreth 5 kilometra me një sipërfaqe prej 500.000 metra shkatror. Kompleksi do të ketë edhe qendër eventesh, një muze të makinave retro dhe do të përdoret po ashtu për një sër funksionesh mbi edukimin rreth sigurisë rrugore. Do të ndalemi në këto momente në informacione nga rajoni, i dërguar i posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka vlerësuar Shqipërin për ecurin që ka bërë gjatë të viteve të fundit. Zyrtari i lartë amerikan foli edhe për dialogun Kosovë-Serbi, duke ritheksuar se krijimi i asociacionit është i pashmangshëm. Shqipëria është një nga partnerët tanë më të besuar brenda NATO-s. Kështu deklaroi dërguari i posaçëm i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar gjatë një interviste për mediat amerikane. Zyrtari i lartë i Washingtonit vlerësoi Tiranën për ecurinë që ka patur gjatë viteve të fundit. Dua të them sinqerisht, Shqipëria po ecën mjaft mirë. Ju mund ta shikoni këtë duke konstatuar se si ka qenë Shqipëria në fillim të viteve 90 dhe si është tani. Shqipëria aktualisht është një nga partnerët tanë më të besuar brenda NATO-s, si dhe të marrëdhënie dypalëshe për sigurinë, tregtinë, çështjet politike dhe stabilitetin rajonal. Ata po veprojnë ashtu siç duhet. Rruga e tyre drejt Europës është e hapur, dhe në të vërtetë është vetëm çështje kohe se sa shpejt mund të bëjnë reforma. I dërguari amerikan nënvizoi se shtetet në rajon duhet të zgjidhin problemet që kanë mbetur nga vitet 90 dhe të ecin drejt integrimit evropian. Escobar u ndal te dialogu Kosovë-Serbi duke sqaruar se propozimi franko-gjerman, për të cilin ka thënë se është hap i rëndësishëm për normalizim. Shpresojmë se të dyja palët do ta pranojnë dhe të fillojnë implementimin e tij, por ndërkohë janë disa çështje që janë brenda marrëveshjes së Brukselit të papërmbushura. Teksa për sa i përket krijimit të asociacionit, Escobar i theksoi se Prishtina nuk mund të shmanget. Ai madje deklaroi se nuk bëhet fjalë për një marrëveshje mes Kurtit dhe Beogradit, por një dakordësi mes Kosovës dhe Serbisë. Sido që të shkoni përpara nën patronazhin e dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian, do ta keni një asociacion. A e pranon ose jo qeveria aktuale e Kosovës obligimin ligjor, nuk është marrëveshje mes Kurtit dhe Serbisë, është marrëveshje mes Serbisë dhe Kosovës. Mirpo ne e theksojmë se në asnjë mënyrë nuk bëhet fjalë për krijimin e një republike serbska. Referuar Escobar, ndikimi jashtë të mirësisë dhe Kinës ka ngritur rrezikun për të gjithë rajonin. SBA pretendon se një balon spiune kineze fluturoi mbi disa baza në Amerikë. Antony Blinken shtyn vizitën e parashikuar në Pekin për në 5 shkurt. Pekini ka deklaruar se baloni kishte mision kërkimor shkencor dhe se ka hyrë gabimisht në hapësirën ajrore amerikane. Zyrtarët e lartë të Pentagonit kanë hedhur dyshime se një balon i madh fluturues i konstatuar në hapësirën ajrore amerikane është një përgjues kinez. Pekini nga ana e tij njoftoi më herët sot se një balon që fluturonte në hapësirën ajrore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ishte destinuar për kërkime meteorologjike dhe të tjera shkencore. Pekini ka shprehur keqardhjen që baloni u zhvendos në hapësirën ajrore të Shteteve të Bashkuara. Objekti është vërejtur mbi qytetin Billings në Montana. Ai po fluturon në një lartësi mbi trafikun ajror komercial dhe nuk paraqet rrezik ushtarak apo fizik për njerëzit në tokë. Incidenti mund të nxjerrë në pa deri ku Pekini dhe Washingtoni janë të gatshëm të shkojnë për të spionuar njëri tjetrin
ndërsa tensionet me superfuqive botërore janë në rritje. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken shtyu udhëtimin në Kin pas alarmit të ngritur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për balonën përgjuese kineze. Vizita ishte parashikuar të zhvillohej në datën 5 shkurt dhe do të shënonte vizitën e parë të një zyrtari amerikan që prej vitit 2018. Balona përgjimi kanë fluturuar disa herë mbi Shtetet e Bashkuara gjatë viteve të fundit, por ky duket se ka qëndruar më gjatë se në rastet e mëparshme, tha një nga zyrtarët amerikan. Do të ndalemi në sport, ku flamurtari mbetet pretendent në ligën unike të basketbolit për femra. Skuadra Vlonjate mundi Tiranën në ndeshjen e fundit duke kaluar në fazën finale të turneut. Flamurtari vion të kryesoj veç kampionatit dhe në ligën unike në basketbolin për femra. Në ndeshjen e fundit të luajtur në shtëpi, skuadra Vlonjate fitoi edhe ndaj Tiranës me shifrat 71-58. Një takim i kryesuar nga fillimi deri në fund nga flamurtari. Vetëm 10 minutat e dyta ishin më mirë për Tiranën, por kaq nuk mjaftoi. Pjesa e parë u mbyll me rezultatin 44-36, ndërsa pas pushimit flamurtari administroi pa problem ndeshjen. Me këtë fitore, Vlonjatët kryesojnë duke qenë 2 pikë përpara vendit të dytë. Për trajnerin e flamurtarit, Elona Hasanaj, është realizuar objektivin në ligën unike, por tashmë qëllimi mbetet fitimi i kampionatit. Kjo ndeshje na vendosi të sigurt në katërshë. Për vendin e parë kemi dhe 2 ndeshje të tjera akoma. Kemi ndeshjen me Prishtinën dhe me Partizanin. E rëndësishme jemi pjesë e katërshës. Tani kemi objektiva të tjerë. I ndryshëm është diskutimi për Tiranën, që tashmë i mbetet vetëm kampionati. Jemi larguar pak nga objektivat për të futur në Final Four, patjetër nga rezultatet që sollëm deri që kemi sjell, jemi vetëm me 2 fitore. Kjo s'do thotë që neve duhet luajmë, nuk duhet luani mirë, edhe ndoshta vetë ta merrnim si ndeshje, nuk ka rritëm, bëm gabimet tona. Objektiv që kemi është kampionati dhe të shkojmë deri në finale. Pastaj zgjedh të dalë çfarë dalë. Liga Unike ka ende 2 ndeshje, ndërsa Flamurtari dhe Bashkimi i Prizrenit mbeten skuadrat kryesore për ta fituar atë. Pikolomare, një projekt i përbashkët artistik mes Italisë dhe Shqipërisë, ka sjell në Galerinë Harabel dhe Fab në Tiranë një surpunimesh nga studentë të dy vendeve. Mos e humbiste ekspozitën, thot kryebashkiaku Erion Veliaj, i cili priti në bashki pedagog të Akademisë së Arteve të Leçës dhe përfaqësues të Institutit Italian të Kulturës. Kemi një det që deri dje ndante ishin kohë të vështira. Shqipëria ishte e izoluar, kurse sot i njëjti det na bashkon, u shpreh Veliaj. Arti dhe kultura, tha kryetari i bashkisë, janë mënyra më e mirë për të bashkuar dy vende fqinje dhe këto më mirë se kushdo tjetër e bëjnë të rinjt. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet. Më të fundit klikoni në websajtin abcnews.al dhe sigurisht sintonizoni në Radio 105 FM. Bashkëndajemi këtu.